Çfarë është plani i rritjes i Bashkimit Evropian dhe për çfarë do t'i përdor Maqedonia e Veriut parat nga ky plan? Plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor i Bashkimit Evropian është në vlerë prej 6 miliard eurove dhe bazohet në 4 shtylla: forcimi i integrimit ekonomik në tregun unik të BE-s, forcimi i integrimit ekonomik brenda Ballkanit Perëndimor përmes tregut të përbashkët rajonal, përshpejtimi i reformave fundamentale dhe rritja e asistencës financiare për të ndihmuar reformat. Maqedonia e Veriut nga ky plan do të përfitojë 750 milion euro, prej të cilave mbi 111 milion euro për fushën e qeverisjes, menaxhimi me financat publike dhe reforma në administratën publike, mbi 145 milion euro për fushën e tranzicionit energjetik, mbi 67 milion euro për fushën e digitalizimit, mbi 83 milion euro për fushën e kapitalit njerëzor, mbi 193 milion euro për fushën e mjedisit të biznesit dhe mbi 248 milion euro për fushën e sundimit të së drejtës. Deri më tani, nga ky plan Maqedonia e Veriut ka marrë 52.5 milion euro për reforma. 28 milion euro do të injektohen direkt në kornizën e investimeve për Ballkanin Perëndimor dhe do të përdoren për projekte infrastrukturore dhe 24 milion euro janë siguruar për buxhetin e shtetit si mbështetje për zbatimin e reformave të parashikuara me agjendën e reformave. Suksesi i reformave vlerësohet nga Komisioni Evropian në bazë të treguesve që janë të përcaktuara për secilin hap. Plani i rritjes është mjaft i ndërlikuar dhe kompleks, ndërsa më tepër detaje rreth tij mund të lexoni në portal BMK.